Na, do të thonë personalisht si qytetar nuk e di as çka keni bërë. Në sens mora. Sa, Ti do të na thjeshtu neve, sepse na jemi eksperta, atë Na ja publikojmë çka. Kam thonë të nus me marrë përgjigje që ti duhet. Procesi përcaktimit. Po s'ka lidhje me të drejtë, do të thonë çka na keni thirrë atë. Për me dalë ju në televizor. Ti është e hapur për ashtu, do në të mbyll prej fillim, na s'vim heq, edhe ju vazhdoni se po në gjaqit merrni vendime që shtyr teket. Su na thoni, su na. Do të thonë personalisht si qytetar nuk e di as çka keni bërë. Në sens mora. Sepse ti nuk po merr përgjigje çka po të vet djali, çika. Pikërisht, do me thonë jemi mbledh, Fatura është sa përqind është. A mundi me ditë sa përqind? Po thjesht veç me kanë sa përqind është i rrymën. Po s'është me Petrit se na keni thirrë mbledhje me përcjellë, keni të hapur, nuk po konë mbyllë, ti nuk sheh këtu hiç. Do me thonë tash Bash, po ti si the kur gjë, nuk mi përgjigjesh pyetjes. Akollit, s'mi përgjigjesh. Jo, s'është. Qysh përgjigje apo s'pe sa përqind ma ke shpjeguar rrymën. Asnjë moment se mora vesh se. Do me thonë që do 435 milion kanë mi pagu. Zotri shefi ka dhënë në konferencë për media, masi që u kry mbledhja dhe me na tregu. Sa është shumë thjesht, kaq. A mundi të na lidhë sallën me vazhdim? Jo, para ajo përgjigjes po liroj. Ma mundesh me na tregu përgjigjen? Përgjigjen e morët me përmes raporteve që janë edhe të t'i publikojnë Sa, mundesh? Ti do të na thjeshtu neve, sepse na jemi eksperta, atë të Na ja publikojmë që tash komunikatën edhe Po pse me ki vështirë me na sa përqind që tash? Pse me prit komunikat? Tani ai kemi orë që do të në fund një komunikata. Absolutisht, Jo, na jemi orë na jemi ndërmjetësues që na jemi ndërmjetësues të informacionit. A mëri me na përgjigje? A mëri me na Sa përqind bre veç një fjalë shumë e mirë tha Boli. Ose ne ne Petrit, Sa ja, përqind? Kjo nuk ka të bëjë me strukturën tarifore, kjo është me të hyrat e lejuara maksimale, i pot raportet, propozimet prej stafit profesional edhe aprovimin. Ne do ta lëshojmë edhe një komunikat për media, ishin gjitha diskutimet rreth këtij procesi janë të publikuar. Ju kisha lutur edhe një herë me na liru sallën me vazhdu me mbledhjen bordit, dhe kisha lutur kolegë që të na lejojnë këtë proces. Me pas ma letë kryesuesit për përgjigje. Sa ka qenë marri me propozim, edhe sa është marri sot me revidim tash. Tregon edhe Po na e thamë, se cili për OSSH, për OSSH, të tregu, 214 milion euro, 180 është realizu. Për FSHU-n, 447, i aprovu është 435. Kështu që vazhdojmë. Se keni problem me e thonë edhe për sintën, s'pe kuptoj. Kuptoj. Se ende s'u ardhë ai proces, është javën e ardhshme ai proces. Kështu që javën e ardhshme ju kishim lut me na liru sallën kolegë, i kisha lut me liru sallën po javën? me mirë kuptim për shkak se na A muna kemi me na vazhdu një saktu çka po mbledhje. javën e ardhshme, çka është ai proces, se s'po kuptoj. Çka javën e ardhshme, përgjigja qysh? A na sqaron se përmend edhe Qytetarëve, se s'kemi Atëherë, kryer konstatoj që me monitorim deri vota energjisë për, elektrike prej vitit Asnjë 2020. kundër aprovohet hyra Edhe pse nuk ka auditim të investimeve kapitale të KEDS-it prej vitit 2018. Meqenëse tani kemi me pika tjera kanë të bëjnë me shqyrtimin e ankesat të konsumatorit, i kisha lutur gjitha mediat me na mirë kuptu, me qenë se për shkak të privatësisë, kalojmë në seancë të mbyllur dhe vazhdojmë me pikat tjera të rendit ditës. Se nuk keni kryer monitorim të blerjeve të energjisë elektrike prej vitit 2021. Prej me email se na u keni përgjigjur. Që na tregoni këtu para qytetarëve pse s'keni kryer, do të thonë mandati i ZRRE-s është me bë monitorime. Pse s'keni kryer monitorim të blerjeve të energjisë elektrike prej vitit 2021? Tregoni qytetarëve. Kjo është pyetja esenciale. Ju jeni rregullator, ju bëni monitorime. Pse s'keni kryer monitorim të blerjeve të energjisë, sidomos për import? Jo, s'na keni kthy me email. Ja, ajo është përgjigje e përgjithshme. Edhe a mundeni me ditë sa është rritja? Nuk ka bre, na diskutuam me Me sqaru. sqarojmë komunikat, sa është ide komunikat. Me Po pse atëherë pse na keni ftu? Ku është ideja na me qenë prezent dhe mos të ndrime?